kjo konferencë është e vonuar padyshim, sepse kanë kaluar 35 vjetë pluralizëm dhe për fat keq politika ka mbizotruar çdo lloj fushe, çdo lloj institucioni në Shqipëri. E në këtë aspekt edhe muzika ka pësuar dëmet e veta. Megjithatë, është për të përshëndetur zhvillimi i saj, i cili vjen në një kohë kur kemi arritur në një pikë kritike, kur muzika duhet futur brenda kanalit profesionist, kur amatorët nuk duhet ta bëjnë më ligjin në një treg tërësisht të pabarabartë dhe të pakaluar në asnjë lloj filtri, kur duhet institucionalizuar kritika si gjykata kryesore e artit, jo thjesht muzikor, dhe këtë e bën vetëm një shkollë shkencore, këtë e bën vetëm e ndihmon vetëm një konferencë kombëtare shkencore që shpresojmë të bëhet një ritual që të përsëritet, sepse vetëm kështu ne do të mund të kemi baza të sigurta për zhvillimin e mëtejshëm të artit muzikor. Por gjithsesi, e thash, Akademia e Shkencave ka kaluar në një stad reformimi. Janë afruar pranë saj institucionet që kanë qenë pjesë e saj, siç janë antropologjia, letërsia, gjuhësia e tjerë, historia, dhe kështu që ne shkencën shqiptare e kemi të përbashkuar tashmë në një institucion, dhe pse të mos e ndihmojmë muzikën nga forca e këtij institucioni nëpërmjet tij, nëpërmjet specialistëve që e ka në dorë Akademia dhe e ka forcën për t'i mbledhur dhe për t'i bërë pjesë integrale të jetës shkencore, po pse jo dhe të debatit shëndetshëm publik, dhe kjo konferencë mbetet një piknisje, gati me përmasa historike, sepse unë do ta quaja gati njësoj me konferencën, me kongresin gjuhësor që është zhvilluar, sepse është edhe muzika një lloj gjuhe, madje një gjuhë më e gjerë se sa